data 16 mars. Nuk ka rëndësi se çfarë do bëjmë në atje, por ka rëndësi për treguar që gjithë Shqipëria është aty. Leti blokoj rrugët, let sekuestroja autobuzët, let mos anisi edhe trenin, let mbylli dhe taksit e çdo gjë tjetër. Por zemrën e shqiptarve ai njeri nuk e ndalon dot, dhe këmbët e shqiptarve nuk ka për t'i ndaluar dot, sepse do t'ecin me kilometra të tëra për të ardhur dhe për të arrozuar qeverinë e krimit, jo individin, jo njeriun, por do qëro dhe do rrëzojmë institucionin e krimit që instaloj me parat e drogës dhe me veglat dhe duart e kriminelve. Prandaj, 16 marsi është shumë i rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm për të qenë atje, por mbi të gjitha, çdo qytetar do dali për shtëpinë e tij. Zoti na dhën forcë, sepse shumë shpejt do të shkojmë në zgjedhjet parakoshme dhe do të jenë zgjedhje të cilat do të përmbysin njëherë për gjithmonë, do të zhdukin fenomenin e çdo njeriu që kërkon të marrë pushtet dhe ta zaptoj pushtetin për interesat e veta. Do të jenë zgjedhje të cilat do ndërtojnë sistemin e vlerave, do të ndërtojnë sistemin e barabartë të institucioneve dhe do të ndërtojnë atë për cilën ne kemi luftuar, për lirinë e fjalës, për lirinë e ekonomisë, për lirinë e çdo gjëje, për lirinë e mirëfillt. Ne jemi qytetarë të lirë dhe duke qenë qytetarë të lirë, lirinë tonë nuk na e merr dot, as nuk na e blen dot dhe as nuk na e shet dot njerëj.